Ata shme dihet fare mirë dhe është kuptuar edhe nga publiku që ata gjithmonë vinë ndryshe. Çdo javë vinë me një temë të re. Qoftë kjo nga burgu, nga jeta bashkëshortore, nga historia e të tjerë. Por nëse ndrojmë pamjen e tyre të jashtme për të ardhur sa më mirë tek publiku me personazhe të cilët interpretojnë, ndrojnë tematikën për cilën flasin, ata mbeten gjithmonë shumë të mirëpritur. Janë tre dhe janë grupi The Zhbëlsh. Shkimria. O Zenun! O Zenun! O profesor Kasimi! Zoti Gjimi! Zoti Gjimi! O mërë tu që jetë, e? O mërë zoti Gjimi, që që jetë dhe mërë zoti Gjimi! Ku e ke qunin? Ku e kom qunin? Vajti ora i 1700! Shife! Po jo mërë zoti Gjimi, është ora 7.00 në bazitës që a 1700! Që a thuti? Po është orë elektronike mërë trangull, ka digital! O, zoti Gjimi, shqyqyr që erë dhe se kam qynë ora dy që të presë, sepse Zenuni ka shkaktu ca probleme, më kupton? Pune më dhe fort, ku është Zenuni, përthe? Që Zenunin e kam dënuar, sepse është sjellë shumë keqë dhe prandaj e kam dënuar. O, po, se ku shjeti Inarama e, që dënon njerës? Po që a thumë, zoti Gjimi, e kam... Djemër Zenuni këtu të shqipë, përthem se... Mirë, mirë, da, kërta... Po të bojnë e i me... Shiko, shiko, të lutëm shumë, mos vetë dorën bi qunin, ha? E mos tërgomot... Se kemi dënuar vetë në kështë... Tërgomot qunin, ty, po bje qunin... Ja, tëse, o, Zenun! Zenun, hajt pas bluzi, hajt! Hajt kështë... Ja. Ku e ka komën qunin, me? O, Zenun, a ty e ka këmë, unë e këmën, o, Zenun, ja, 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 ja. Se rrë dhe me ikon kjo mërja. Po e kam dënuar, mërë zoti Gjimi. Po veshët mërë, që e ke po veshëve mërë. Ja kam shkullur veshët sepse si jelë shumë keqë. Po e paske po si majmuni dambi mërë, dumbo që e gaj. Dumbo është elefant, hajde mërë Zenun, mos ki frik, hajde. Jo mërë plak, kush po ka frik, ta shi që ka Gjimi as po e rruj fare. Ja, a shikon mërë zoti Gjimi si mflet, e a i flitet mësusit me këtë gju, që s'ma zek goja ta the. Urtuke drejt, profesor. Ja. Ka të drejt, profesori. Jena shkollë tu, ka është institucion, ka kulturë. Ashtu. Si e thjetja dhe? Nuk më plasë, nuk e rruj fare. Gabim. Thuat, nuk më plasë, bëtha fare. Fare! A që përmë zotit Gjimit? O e fare, po të lutëm shumë më zotit Gjimit tani. Unë i kam thonë Zenunit, me që t'ja për shetë tukat, ti thush, duhet rish urt më Zenun. I kam thonë, do rish urt i Zenun? Do ri urt. Po jo shumë urt, se mas anë i bëhet Gjimi me rakë dhe më qonë mu vizitu në spital pasaj. Amon, profesor, vetëm urt mos ma bojt qunin që tri. Pse mërë zotit? Amon, se nga ka po me rak i dite, nga ka po me rak fare, po thëm. Shkën shpi, e gjej këtë ishte të nishu. Thëm, o Zenun, hiqë. O Zenun, hiqë. E të mori i lev që e kisha këtu këtë televizori, se e majnë i lev këtu këtë televizori. Ua, vitë a futë mas qafe. Pse mërë zotit që... Në poni me rak, mërë profesor, në poni me rak. E qartë, e qartë. Një të përmen që unë, në zori i krysh me moneda herkri nga goja. Si, ke hongër monedat, Zenun? Po që faj, kam unë mësus, vetë nga thonë Gjimi, meri këto leket i kesh me hongër më gjesë. Po jam mërë Zenun, o Zenun. Po se thash për atë punë. Po të lutem shumë, o Zenun, po jo mërë të keqe mësusi se të ka thonë me këto legët blesh diçka për të hongër, jo ti hash legët e hekrit, apo jo? Po nuk ka faj kuj, mërë profesor, nuk ka faj kuj, se ka gjanë nga rasa i omës vetë. Ashtu, e? Shive se jo, e ke pane e krumë time? Jo. Isoj, identik. Ta shi që po e shof që i ka fix farë si kruja kjo, e? Je toke mirë, do më thonë. E ti zian këto, e? Rasa këtyne? Rasa e poshtër. Ashtu, zoti Gjimi? Pa, e shkaton jetën. Kërë, gjithë jetën. E di, e ke pa dajnë e këti din e je? Jo, se ka pa. Ta shofës dajnë e këti që ditësh. Ashtu, e? Që ditësh, po dhe. Ashtu. Nuk në ala qesë anglesë në përstyrë ta, i ka ongër gjitha qesët. Më zotë i gjinë të shumë. Po që a fletë? Po më që ti shumë, zotë i gjinë. Po daja mof. Po? Daja mof. Po? Puk, e të gjebo ma trapikut. Ha? Nuk e ha. Po që? E pi! E pi mërë me pi, pe pi. Po që ditëm shumë, zotit Gjimi, po që ditëm shumë. Po që amë, janë rase i qelë, përëm rase poshtëm. Ashtu është. Po në shkatru një jetër, mërë gërë. E mora vesh. Po, jerë, shkova kur feju më atër, shkova jerë për darkë, e shpje këtyne. Po. Ishin shtru gjithë aty, për darkë. Po. Qa të shofë? Ishin duke hongër, i shkallë hekri. Po. Gërë.
Po për graso. Po? Për graso, ne di për që e përdojshin? Për salc kosi. Po, si ka mundësi kjo zoti Gjimi, ha, zenon? Unë po të temë rrath mutit, një më thu si ka mundësi dhe shi. Po, si... Zoti Gjimi, të lutem shumë, edukojni këtë fëmijë, zoti Gjimi, të lutem shumë tani. Se ma unë do ta edukoj këtë? E di këtë që a përdor këtë për krytë të dhomëshe? Shive që a përdor. Na, Goshta, Vita, Qenko. Na, Majko. O, zoti Gjimi, po të lutem shumë, zoti Gjimi, se ne e edukojmë këtu, kurse ju e që edukoni në shpi, ti duhet i mësosh fëmijës diçka. Apo jo, mërë zënun? E zënun? Ha, mirë e? Pse ti mësoj Gjimi mu? Po ti mësoj, po se është prindi ti më shumë se sa fëmija. O? Po? Di prindi më shumë se fëmija, ha? Kush e ka zbulu Amerikën? Po ta thash sot, mërë zënun, Kristofor Kolombi ta thash. Ja, ma, po pse se ka zbulu baba i Kristofor Kolombit me që di më shumë se quni vetë? A zhyti, profesor. Po qëtë lidhje ka kjo, e thash në koncept se je bërë fëmi skandalos, zënun. A kupton, edhe të kjo lënda rej që ka hyrë të shi, është shumë kesh, të kjo edukata seksuale. Kjo e paska me qefë, profesor. E ka me qefë edhe me syshtë e fiskulturës, për ti, zoti Gjimi. Po, edukata seksuale është që ti t'jeshi mirë me gjithë, a më kupton? A ta themun që është edukata seksuale, a ta themun? Osht pili vesa të pi vetëm kafe në lokal. Kur vjen pili vesi me X5. Parko radhe dytë se nuk e rru fare për hekën e verë të bashkis. Futën në lokal e i thot kamarit, lale ajt që këtu. Shko thuj asaj pili vesës dhe me të respektuaj pili vesi atje. Shko në kamarieri, o pili vese dhe me të respektuaj pili vesi aty. Po mje më thot pili vesa, letë më respektoj. Shkon pili vesi dhe ti futi të respektu me si për tavolinës. Në sytë gjithë lokalit. Respekte, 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 respekte. Kjo është edukata seksuale. Shumë mirë, pa. Bravo, bravo, bravo. Së shme kjo mërë zoti Gjimi. Kjo është. Se në fund punit, e ne që kemi artu, jemi njërës qunat pastor, ato me të respektu më profesor. Jo, s'ka nevoj me më respektu, nuk ka nevoj. Të lutëm shumë, që shkjo respekt të shi? Edukata seksuale së shkjo. Edukata seksuale është se si ti të bësh seks të sigurt, a kupto? Po, edukata drejt profesori. Asi e mos boj sërk në për parvase, në për bordura, në për... Po, e di, e di, po, se bje poshtë, bje poshtë. Po, zoti Gjimi, po, së shkjo mërë zoti Gjimi. Êshtë se si ne e të kuptojmë nga vim, nga buron njeriu, si del njeriu, a e kuptojmë? No, mërë profesor, nga vim, nga ke ardhi. Po, ja, ure? E. Nga lakra? Oh! Po, nga lakra dola una. Qishe? Po. Po, po i tatë nga gardhë. I matë, Leleku, e soli Leleku. He, ja, mësusë, mësusë, po gjyshjot, nga karë gjyshjot. Ha, gjyshi, gjyshin e kemi bërë në një ma po ashtu në përgjithsijet. Shishi, po. O, profesor, po ju paski, familja ju paska i 100 vjetë që nuk bo ka seks, dash kemi mësusë e nunit edukat seksual. I e trongu, ane. O, ane, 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 ane,